Ali Aslani është i gjallë. Ditëlindja e poetit të shquar shënon datën 28 nëntor 1884, të njëjtën datë në cilën do ngrihej flamuri 28 vjet më vonë. Kujtimet e bashkozve e sjellin ashtu si dikur, aristokrat në veshje dhe në sjellje, me nur fistikrie dhe syt plot dritë. Ata që kanë njohur rrëfejnë adhurimin për poetin e talentuar, i lidhur shpirtërisht me tokën dhe jetën shqiptare, i dashuruar me qytetin e Vlorës, në lasi trashëgimi fjalë të çmuara, lirikat të mrekullueshme, poezi që kanë mbetur si testamente në memorien e kohës dhe lexuesve. Artistët të mëdhenj janë mërkuar nga qielli në tokë, janë dhurat për gjithë botën, kështu shprehej Ali Aslani. Poetët shkruajnë për të kënaqur egoizmin e tyre, përkundrazi, ata ndriçojnë të tjerët me idet e tyre, me fuqinë e fjalës dhe të mendimit. Vargjet e poemës ti, Han Kohalla, kaluan goj më goj nga njëri pres të tjetri, atë mësuan edhe ata që zdinin shkrim me këndim. Hankua e donusen ta ketë si i biri, rënjët prej Ergjëndi, degët prej Floriri. Ja pra, kështu e fiton pavdekësin poeti i vërtet. Në gojën e kësaj zonje vlonjat janë fjalët e poetit, i cili i këndon traditës që ajo të mos harrohet, bumave të luftarëve të trima, fustanellave të labris. Ku është Fejzo Xhafua, difi vendit tënë, rapo ai hekalit burri lerë me hënë? E ku është Gjoleka, krye trimi kuqe? E ku janë këmishat për mbi ju hajduqe? E ku janë ajanët, burrat, hane-hane, pleqësi e vendit veshur me fustane? Syri i mprehti poetit e kërkon bukurin, jo vetëm të natyra, por më shumë se kaq, atë e gjen brenda shpirtit njerëzor. Brezi që rilin dietën janë vajzat shqiptare. Andaj, poeti i shikon me ndjenjë adhurimi të thellë dhe i vesh me hiret e perëndive. Ato i stolis dielli dhe hëna. Floriri që u zbukuron gushën dhe ballin nuk është më i bukur dhe rrezëllues se bardhësia e tyre. Brengat dhe poetit u shndruan në plan. Regjimi komunist ja ndaloi botimin e poezive. Studiuesi i talentuar Gzim Zilja në një publikim të tij në rrëfen se Ali Aslani guxoi t'i drejtohej me një letër Hysni Kapos. Po çfarë kërkonte poeti? Ti lejoheje drejta e botimit dhe të bëhej antar i lidhjes së shkrimtarëve, vetëm kaq. Përgjigja e udhëheqësit komunist ishte e shkurtër dhe e prerë. Ti plotësohen të dy kërkesat këngëtarit të luftës së Vlorës. Në vitin 1960 u botua me shumë shkurtime për mbledhja poetike, vidi vidi pëllumbesh. Kritikët e kohës kërkoni që poetit shkruan dhe edhe për partin. Në vitin 1963, në gjendje të rëndë shëndetësore, Ali Aslani bëri kërkesë për pension. I afruan vetëm 10.000 lekë të vjetra ndihmë ekonomike. Në vitin 1966, më 20 dhjetor, Ali Aslani, liriku i shquar që i këndoi bukurisë shqiptare, në moshën 82 vjeçare mbylli syt në kushte varfërie të thellë. Nuk di nga cila lartësi qiellore poeti kundron qytetin e bukur bregdetar dhe e qëndis me fjalë shpirti. Andej qafe topit hedhur si sorkade, këtej guz babaja një urate madhe. Mu në mes të tyre shtrihet një qytet, shtëpi e Shqiponjës për eternitet. Vlora të njët jeta vendi mrekullive, maten me sazanin dhe gate olive. Vlorën edhe Vlorën, thelpe kam në zemër, ditën e kam dritë, natën e kam ëndër. Çdo orë minut ty të kam në gojë, base të zëlemca kur unë të kujtoj. Vlora ime e bukur, Vlora ime e lirë, vetëm ty të dua dhe një gunë të dhirë. Aty në ta rrethe, aty në të rëza, çdo zonjë e zonjushe matet me të lëza. Aty shpirti dridhet, aty zemra hidhet, aty rreth e rrotull lozën gugulidhet. Dhe për herë të parë, po në atë vënd, një zogës, një hajde, më rëmbeu mënd. Vlora i me bukur, Vlora i me lirë, vetëm ty të dua dhe një gunë të dhirë. E kudo që isha, e kudo që jam, këngë në buzë të kisha, lotë në sy të kam.
faleminderit.